Mirëmëngjes nga Ditari orës 9 në A2 CNN, pas pak minutash do të ndiqni. Pas marrëveshjes politike në Tiranë, kancelaria gjermane Angela Merkel kërkon nga kryeministri Edi Rama të përmbyllur reformën në drejtësi. Merkel sheh me optimizëm vendimin për negociatat në mars kur të mblidhet Këshilli i Ministrave. Ne jemi ende me ju krah për krah, tha në Shqip në daljen e parë publike diplomatja amerikane në Tiranë. Ambasadorja Yuri Kim konfirmoi se Shtetet e Bashkuara u qëndrojnë të njëjtave prioritete: reforma në drejtësi dhe lufta kundër krimit dhe korrupsionit. Prokuroria e Tiranës vendosi të apeloj vendimin e gjykatës së Tiranës, e cila pushoi çështjen e cila lidhej me dosjen e lobimit të kryetarit të opozitës Lulzim Basha dhe dy zyrtarëve të tjerë demokrat. Zonja dhe zotëri, mirëmëngjes, mirë se po ritakohemi edhe sot në këtë transmetim të drejt për drejt në ekranin e A2 CNN. Pas pak minutash do të merrni përmbledhje të sakta informative, raportime dhe biseda në studio për të gjitha zhvillimet nga aktualiteti si këto. Hyn optimist, por Albin Kurti dhe Isa Mustafa dolën pa marrëveshje nga takimi. Munguan deklaratat mes palëve, por nuk ka marrë fund gjithçka. 106 raportohet të ketë shkuar numri i viktimave nga koronavirusi në Kinë. Në Kinë ndodhen 400 shqiptar, por nuk raportohet të ketë prekur. Në Tiranë, Ministria e Shëndetësisë thotë se vendi ynë është me risk të ulët, ndërkohë shtohen masat dhe kontrollet në pikat kufitare. Marash Kumbulla është shumë pranë akordit me klubin e Napolit. Të kaltrit kanë prezantuar ofertën e tyre prej 20 milion eurosh. Finalizimi do të kthente Kumbullën në futbollistin shqiptar më të shtrenjtë të gjitha kohërave. Me zhvillimet nga politika nis kjo hapësirë informative. Në takimin që kryeministri Rama zhvilloi në Berlin me kancelaren gjermane Angela Merkel, biseda duket se shkoi përtej donacioneve për dëmet e tërmetit të 26 nëntorit në vendin tonë. Merkel premtoi një përgjigje pozitive nga mbledhja e Këshillit Evropian në mars, por para kësaj ajo kërkoi mbylljen e reformës në drejtësi. Konferenca e donatorëve ishte qëllimi kryesor për të cilin kryeministri Edi Rama shkoi të takonte në Berlin kancelaren gjermane Angela Merkel, por mbledhja e afërt e Këshillit Evropian bëri që vëmendja të kalonte shpejt e negociatat e antarësimit. Duam që në takimin e ardhshëm të Këshillit Evropian në mars të arrijmë një dakordsi për fillimin e negociatave. Në lidhje me reformën në drejtësi janë arritur shumë gjëra dhe kjo reformë duhet të vazhdojë në mënyrë të tillë që të përmbyllet. Ne do të punojmë fort që në mars të arrijmë rezultate. Roli i Gjermanisë dhe roli juaj personalisht ka qenë jashtëzakonshëm në hapjen e një kapitulli të ri bashkëpunimi me procesin e Berlinit, që ka nevojë për të çuar më tutje. Një dimension më i qartë edhe gjeopolitik, përveç se dimensionit tradicional teknik të Komisionit, do të jetë një ndihmë e madhe për ne dhe për të gjithë rajonin. Takimi Ramës me Merkel të roqi vëmendjen edhe të presidentit në Tiranë, i cili duke postuar një foto të dyshës në Berlin, risolli në kujtesë 9 kushtet e Bundestagut gjerman. Zbatimi 9 kushteve të Bundestagut me rezultate të prekshme dhe të qëndrueshme janë harta më e sigurt e rrugës europiane të Shqipërisë. Sa i përket konferencës së donatorëve, Rama mori mbështetjen e Merkel, e cila garantoi prezencën e Gjermanisë. Është që ajo e ka rikonfirmuar angazhimin e saj personal dhe të Gjermanisë për ta mbështetur procesin e rindërtimit me konferencën e donatorëve, por jo vetëm, edhe më tutje me mekanizma të tjera. Në agjendën e kryeministrit është edhe një takim me shefin e Bashkimit Evropian, Ursula von der Leyen. Pas takimit me kancelaren Merkel, kryeministri shqiptar Edi Rama nuk e rezistoi një deklarate në rrjetet sociale për Schengenin ballkanik, projekti që e ka vënë në pozita diametralisht të kundërta me faktorin politik të Kosovës. Mora të gjithë mbështetjen e Merkel, u shpreh Rama duke u përgjigjur akuzave se kërkon të zëvendësoj projektin e integrimit në BE me atë të Schengenit ballkanik.
Kancelaria e përsëriti qëndrimin e saj në mbështetje të nismës son për Schengenin rajonal dhe u interesua në detaje për ecurin dhe për kundërshtit ndaj kësaj nisme, duke referuar hapave më të fundit mes Beogradit dhe Prishtinës për linjën ajrore dhe atë hekurudhore, ishim plotësisht të njëmendje se të dyja këto rezultate duhet të shërbejnë të gjithëve për të kuptuar se fryma e procesit të Berlinit dhe hedhja e hapave konkret në përkthimin e kësaj fryme në vendime të përbashkëta të gjitha vëndër për lehtësimin e lirisë lëvizjes së njerëzve, mallrave, shërbimeve dhe kapitaleve në rajonin ton janë rruga e vetme dhe e dur drejt ardhmës europiane dhe rritjes së mëtejshme të mirëqenies në të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor. Nga Schengeni Ballkanik zhvendosemi tek politika e ditës në Kosovë. Është përmbyllur pa rezultate dhe takimi i fundit me Albin Kurtit dhe Isa Mustafës. Sipas mediave të Kosovës, lëvizja vetëvendosje dhe Lidhja Demokratike e Kosovës nuk arritën që të përmbyllnin marrëveshjen për bashkëqeverisje. Kurti dhe Mustafa u larguan në heshtje dhe nuk pranuan të deklaroheshin për mediat. Para nisjes së këtij takimi në të dyja partitë ekzistonte optimizëm dhe liderët folën pikërisht për finalizim të negociatave. Albin Kurti, i mandatuar për formimin e qeverisë së re të Kosovës, u takua me Isa Mustafën në ambientet e kuvendit në Prishtinë për rreth 3 orë, ndërsa sot ata pritet të takohen dhe me ambasadorët e Kuintit në Prishtinë. Për atë çfarë aktualisht po ndodh në Kosovë, atë që diskutohet dhe vendimet që pritet të marrin dhe të komunikojnë për mediat partitë politike në orët e ardhshme, na flet pak më gjerësisht përmes analizës së tij opinionisti Arben Ahmeti, drejtor programacioni në Radio Televizionin Dugagjinin Kosovë. Arben, mirë se erdhe dhe mirëmëngjes. Përshëndetje Alba, kënaqësi e veçantë të takohemi këtë mëngjes. Takime të njëpasnjëshme, shpresa dhe optimizëm tek të dyja kampet politike, megjithatë asnjë rezultat. Çfarë po ndodh në Prishtinë? Kam përshtypjen që në fakt edhe lëvizja vetëvendosja dhe Lidhja Demokratike e Kosovës nuk kanë qenë të përgatitura me sfidat të cilat e presin Kosovën e që kanë të bëjnë me rezultatin e një procesi 10 vjeçar në fakt të negociatave të njëpasnjëshme me Serbinë, por pa një përfundim final të themi. Tash sa më shumë që po i afrohemi kësaj marrëveshje finale, në fakt po e shohim që 10 vjet në dialog është diskutuar për rifunksionalizimin e Kosovës deri në defunksionalizim në fakt, edhe ka shumë vështirësi dhe sfida që do të ketë marrëveshja përfundimtare dhe kam përshtypjen që asnjëra prej partive nuk po duan që të jenë ato bartëse të një rezultati të një procesi 10 vjeçar, rezultati i cili po e them edhe një herë do të jetë të themi i dhimbshëm dhe sfidues për Kosovën. Arben, duke të dëgjuar në analizën tënde, na le të kuptojmë se të dyja partitë, si lëvizja vetëvendosje ashtu edhe Lidhja Demokratike e Kosovës, nuk kanë vullnetin për shkuar drejt një marrëveshje koalicioni. Në këto kushte, çfarë pritet të ndodhë nëse të dy subjekte të cilat tashmë kanë marrë këtë mision të rëndësishëm përsipër e kalojnë datën e përcaktuar me kushtetutë? Në fakt, për ta pasur më të qartë opinionin në Tiranë, nuk besoj që po ta shihni edhe nga larg dikush do të arsyetonte mungesën e bamjes së qeverisë me ndonjë post ministri më shumë ose më pak, me ndonjë post kryeparlamentari më shumë ose më pak. Do ta kemi parasysh që pushteti në Kosovë është i tillë që ofron shumë mundësi dhe shumë opsione. Dhe sikur të dyja partitë po të kishin vullnetin që vërtet ta bënin qeverinë, deri më tash do t'i gjenin me mira mundësi për ta bërë qeverinë. Kjo është arsyeja pse unë mendoj që nuk ka ekzistuar vullnet. Opsionet janë, nuk është që kemi shumë opsione. Në fakt do të shohim më një herë pas skadimit të mandatit të zotit Kurti, nëse ka ndonjë subjekt, ndonjë formulë e cila i bën numrat dhe e cila i ofron sadopak kredibilitet një qeverie
e them edhe një herë që do të përballet me një proces historik. Ndoshta edhe do të mund të bëhen numrat, por do të shihet se do të ketë kredibilitet kjo, në këtë marrëveshje finale me Serbinë na ofroi sadopak marrëveshjen më të mirë të mundshme në këto rrethana. Pra, besoj që do duhet që të ekzistonte një qasje këtë ndryshe e partive politike, do duhet të kthehemi te koha kur ne ndërtonim ekip uniteti për të përballur me procese të tilla të vështira dhe jo të vazhdojmë ta përdorim dialogun si garë dhe qërim hesapesh mes partisë. Fatkeqësisht kjo ka ndodhur që 10 vjet dhe ky është rezultati që kemi marrë. Po shpresoj që natyrisht tashmë do të ketë një konsensus për një qeveri me bazë të gjerë. Nëse nuk ndodhë dhe ajo, atëherë definitivisht zgjedhjet janë të pashmangshme. Arben, që ta kuptojmë drejt optikën tënde, po më thua se ndarja e ministrive, kryeparlamentari dhe posti i presidentit janë pretekste të fabrikuara nga palët politike dhe nuk ka asgjë reale në këto justifikime. Nuk shoh askund në historinë politike të asnjë vendi në rajon që një koalicion qeveritar, një pretendent për kryeministër të mos ketë arritur të bëhet kryeministër për shkak të një ose dy postësh. Mund të ketë nëse ka refuzim total të partive tjera për të bashkëpunuar me të, por nuk mund të ndodhë që për një post ministrit mbrëmshëm ose për një post kryeparlamentarit mos arrihet një koalicion. Pra është totalisht e fabrikuar dhe unë besoj që nuk i shërbejmë dot as qytetarëve të Kosovës, as qytetarëve të Tiranës, nëse i lëmë në këtë kurth të dy partive të cilat kanë fabrikuar arsye për të mos u bërë bashkë dhe për të mos e qeverisur Kosovën tashmë po bëhen disa muaj. Dhe në sekondat e fundit për të analizuar edhe mundësinë e skenarit të fundit, a ekziston gjasa reale që nëse vetëvendosja dhe lidhja demokratike e Kosovës dështojnë në këtë mision të marrë përsipër që ti po më thua se është e qëllimshme të rikthehet pani dhe ajo të vazhdojë të udhëheqë dialogun me Serbinë? Ja, nuk ka gjasa që të rikthehet pani, jo për shkak të numrave, por për shkak të mungesës së kredibilitetit. Do të thotë nuk ka asnjë palë të interesuar që në këtë proces të fundit të kthej një formacion i cili do të ishte antipopullor dhe i cili do të gjeste pak knatësi më shumë se sa themi përballje me procesin. Nuk ka pan, mund të ketë një kombinim mes LDK-s, AK-s dhe NISM-s, që është një kombinim ndryshe, por natyrisht edhe ky duhet të jetë shumë i kujdesshëm, duhet të ketë shumë kujdes në përzgjedhjen e figurave që do ta udhëheqin procesin, edhe duhet të ketë parasysh është qeveria e cila do të përballet ekskluzivisht me dialogun, pra një formulë një ekipi të unitetit, gjë që duket e pamundshme për shkak të vetëvendosjes e cila vazhdimisht ka refuzuar që të jetë pjesë e formulave të tilla. Një ekipi të unitetit që përballet me këtë procesin e dialogut tash kur Serbia i ka shtyr zgjedhjet, pra është e gatshme që të hyjë në dialogun përfundimtar. Tash kur kemi presidentin Trump që tweeton për Kosovën dhe tërheq vëmendjen drejt Kosovës dhe tregon që e ka seriozisht përfundimin e çështjes së hapur mes Kosovës dhe Serbisë. Pra duhet që të kemi një gatishmëri tjetër shtetërore për të përballur me procesin. Nuk besoj që më ikja zhbërja e institucioneve, zgjedhjet dhe tërheqja nga përgjegjësia mund të shtyjnë marrëveshjen dhe kësaj mund të shojnë deri tek kalimi i afateve që do ta bënin pastaj të panevojshme këtë marrëveshje. Le ta shohim pra cilët nga palët politike në Kosovë do të kenë gatishmërinë për ta marrë përsipër këtë detyrë të vështirë, gjithsesi kombinimet për cilat na fole janë të njohura dhe sprovuara. Unë të falenderoj Arben që nga Prishtina në Tiranë solli zërat e politikës dhe aktualitetit. Faleminderit që ishe me ne këtë mëngjes. Kënaqësi e veçantë. Ndërkohë, të nderuar shikues, çfarë ndodh në Maqedoninë e Veriut, atje ku vendi do të shkojë në zgjedhje në datë 12 prill, në zgjedhje të parakohshme parlamentare. Kryeministri Zaev dha dorëheqjen për të çuar vendin në këto zgjedhje të parakohshme pas dështimit për marrjen e negociatave të antarësimit në Bashkimin Evropian. Sipas ligjit, Maqedoninë e çon në zgjedhje një kryeministër teknik, por si paraqitet situata e faktorit politik atje para këtyre zgjedhjeve, do të jetë kolegu ynë Xhelal Neziri nga Maqedonia e Veriut, i cili ka identifikuar disa defekte, siç i quan ai, të politikës shqiptare atje. Këto defekte sipas tij e bëjnë më të orientuar për pushtet sesa për të dhënë zgjidhje problemeve sidomos të shqiptarëve si etni shtetformuese tashmë në Maqedoninë e Veriut. E presim kolegu Nezirin në një komunikim të drejtë për drejtë nga Maqedonia e Veriut në këtë mëngjes për të na thënë pak më shumë. Mirëmëngjes dhe mirë se vini. Mëngjes dhe mirë se vini. Zoti Neziri,
Maqedonia e Veriut, shteti ymë fqin njësoj si ne i ka rënduar bilance sa i përket korrupsionit në sektorin publik, duke shënuar një rënje drastike me 15 vende. Njësoj si ne aspiron integrimin, por ndryshe nga ne në 12 prill shkon në zgjedhje të parakoshme, kjo pikërisht për shkak të rezultateve të munguara. A ka nisur zhurma e subjekteve politike atje? Zhurma ka nisur që nga koha kur është mësuar data e zgjedhjeve, para 1 ose 2 muajsh, kur ishte takimi i liderëve në Shkup, kur u dakorduan që pas dështimit të marrin datën e negociatave në tetor në mbledhjen e Këshillit Evropian, vendi, kryeministri tërheqje dhe në fakt u vendos që shkojnë në zgjedhje. Që atëherë kemi një fushat jo formale, pasi zyrtarisht fushata duhet të fillojë në 20 ditë para zgjedhjeve. Mirë po, partitë politike që nga para 2 muajsh kanë filluar një fushat intenzive, duke përdorur edhe propagandë të zezë, goditje të ulta me qëllim që të fitojnë pozicione më të mira në praktikë. Zotin Eziri, megjithatë, ajo çfarë neve na intereson dhe ka gjithmonë fokusin e vendeve të jetuara e banuara me shqiptar është komuniteti shqiptar atje, që tashmë është pjesë e shtetformimit detyrimisht. Si gjenden ata dhe çfarë ndodh në bilancin dhe raportet me partitë politike shqiptare? Kemi coptimin e spektrit politik shqiptar në më shumë parti, dhe kjo situatë në fakt sjell edhe dobësimin e pozicionit faktorit shqiptar në Maqedoninë e Veriut. Kjo nga shkaku se sistemi zgjedhor, modeli zgjedhor i Republikës Maqedonisë së Veriut është i tillë, pra i ndarë në 6 njësi zgjedhore dhe ku përdoret edhe formula e dontit, që favorizon partitë më të mëdha ose koalicionet, gjë që pamundson partitë shqiptare që të reflektojnë përqindjen e tyre reale në institucionin ligjvënës pa në parlament. Andaj, mungesa e një kapaciteti koalicionues midis partive politike shqiptare dhe tendenca për çopëzimin edhe më të mëtejshëm të skenës politike në parti të reja dhe lëvizje të reja, mendoj se nuk do të sjellë dobi shqiptarëve etnik këtu në kuptimin e realizimit të drejtave të tyre kolektive, por do të zvogëlojë në një farë forme edhe përfaqësimin e shqiptarëve në parlament dhe në këtë formë edhe rolin e tyre si faktor në skenën politike të Maqedonisë. Zotin Eziri, duke parë të tillë situatën, faktori politik shqiptar dhe jo vetëm edhe opinioni publik, a nuk besoni se do të kenë një konsolidim për përfaqësimin e interesave të tyre deri në zgjedhjet e parakoshme, ndoshta për ta ndryshuar këtë rezultat që ju parashikoni nga 12 prilli? Në fakt ka lëvizje dhe ka tendenca që bloku politik opozitar të formojë një lloj koalicioni, po informacionet që dje i mora flasin se një koalicion i tillë ku do të bënin pjesë 3 parti të reja, pra Alianca për Shqiptar, u veçën nga Zjerin Sela, Besa e Bilal Kasamit dhe Alternativa e Afrim Gashit, nuk do të mund të arrijnë një marrëveshje për të bërë një koalicion siç e quajnë ata, 3 palësh. Kështu që varianti tjetër që mbetet është një koalicion midis Aleancës për Shqiptar në opozitë dhe Alternativës së Afrim Gashit, e cila tani më për një kohë gjatë është edhe pjesë e qeverisë. Gjë që nxit edhe dilema nëse ky koalicion do të ishte një koalicion i bashkimit kombëtar apo një koalicion tjetër jo parimor në qeverisë. Sikur që tjetë nëse spektri politik shqiptar grumbullohet dhe organizohet në 2 tabore kryesore, mendoj se ajo do të ishte edhe shëndosh për vetë demokracinë brenda etnosit shqiptar në Maqedoninë e Veriut, por edhe do të ishte edhe një vlerë shtuar për vetë organizimin politik të Maqedonisë së Veriut. Po ashtu, siç thamë edhe më herët, kjo do të mundsonte që numri i deputetëve shqiptar në Parlamentin e Maqedonisë të ishte më i madh dhe në këtë formë edhe roli
dhe faktorizimi i tyre të jetë më i dukshëm në skenën politike. Megjithatë, nëse në fund arrihet kjo alternativë, një koalicion mes Aleancës për shqiptarët dhe Alternativës, pse keni dyshime për kredibilitetin e kësaj strukture? Dyshimet e mia, por edhe një pjesë të opinionit janë nga shkaku se Aleanca për shqiptarët është një parti opozitare e cila gjatë tërë kohës ka kritikuar politikën e qeverisë. Në anën tjetër kemi Alternativën e Afrimdashit, e cila hyri në qeveri në momentin që Aleanca për shqiptarët praktisi qeveri. Pra kemi partitë që kanë qenë deri më tani në dy tabore të ndryshme. Pra Alternativa ka qenë në koalicionin qeverisës, Aleanca për shqiptarët ka qenë në opozitë. Dilema lind se çfarë politikash do të promovojnë dhe çfarë politikash do të mbrojnë në zgjedhjet e parakoshme ose në fushatën e zgjedhjeve. Pra do të jenë ata që kritikojnë politikat e drejtashme të qeverisë, ku ka marrë pjesë edhe Alternativa, apo do të përkrahin këto politika ku ka qenë pjesë Alternativa, por nuk ka qenë pjesë Aleanca. Pra është një situatë delikate dhe një koalicion i tillë unë dyshoj se do të mund të prodhojë efektin apo euforinë e mobilizimit më të madh të votuesit shqiptar në Maqedoninë e Veriut. Më e natyrshme do të ishte qenë një koalicion të zënë midis dy partive opozitare shqiptare në Maqedoni, siç janë Aleanca për shqiptarët dhe Besa e Bilal Kasamit, kjo nuk ndodhi për arsye tani më të njohura deri diku për opinionin. Kështu që koalicioni midis Aleancës për shqiptarët dhe Alternativës mbetet si një koalicion që do të ngjallë debate në Maqedoninë e Veriut, por megjithatë është një hap i mirë për ta bërë trupin votues shqiptar më kompakt në prag të zgjedhjeve. Le të presim deri për nisjen e fushatës edhe aktivizimit të palëve politike dhe atyre shqiptare, deri atëherë na mbetet të urojmë më të mirën për përfaqësimin e shqiptarëve në Maqedoninë e Veriut. Unë ju falenderoj për zërin që sollët prej andej. Ndete ju. Ndërkohë rëndohet bilanci nga koronavirusi në Kinë. Autoritetet e Pekinit njoftuan se numri i viktimave ka shkuar në 106, ndërsa numri i rasteve të reja është thuajse dyfishuar brenda një dite. Kina konfirmoi 4.515 persona të infektuar, ndërsa një ditë më parë pacientët me koronavirus ishin rreth 3.000. Japonia po dërgon një avion në Wuhan për të evakuar qytetarët e saj si një përpjekje për t'i larguar ata nga epiqendra e virusit, që u shfaq në mënyrë misterioze. Përveç Kinës, koronavirusi është përhapur me shpejtësi edhe në 16 shtete të ndryshme të botës. Për të ndaluar përhapjen e tij, autoritetet kineze kanë izoluar qytete të shumta ku është raportuar përqindra raste me këtë virus të ri. Ndërkohë, ambasada shqiptare në Pekin konfirmon se deri më sot asnjë shtetës shqiptar nuk është infektuar nga koronavirusi. Burimet i than A2CNN se deri më tani rasti i vetëm që ka marrë vëmendje është ai i shtetases Silva Doçi, një studente në Wuhan, e cila kërkon evakuim nga qyteti epiqendër i këtij virusi. Aktualisht evakuimi i studentes shqiptare është i pamundur pa karantinë, megjithatë raportohet se ajo është në kontakt të vazhdueshëm me autoritetet. Në Kinë aktualisht ndodhen 400 shqiptarë, nga të cilët 60 janë student. Ministria jone jashtme kërkon që shtetasit shqiptar që ndodhen në Kinë dhe që kanë nevojë për asistencë të kontaktojnë ambasadën në Pekin, ndërsa këshillohet që të shmangin udhëtime drejt Kinës për shkak të situatës së krijuar. Nga ana tjetër, Ministria Shqiptare e Shëndetësisë ka mbledhur task forcën për të parandaluar depërtimin e koronavirusit në Shqipëri. Specialistët sqaruan se vendi ynë ka risk të ulët për të prekur. Megjithatë, të gjitha pikat kufitare, veçanërisht aeroporti ndërkombëtar Nën Tereza, mbeten në gjendje gatishmërie. Ministria e Shëndetësisë ngre task forcën për masat e mbrojtjes nga koronavirusi. Pas udhëzimeve të Organizatës Botërore të Shëndetësisë, e cila nuk ka shpallur emergjencë ndërkombëtare, edhe Shqipëria ka arritur gatishmërinë dhe mbikëqyrjen e të gjitha infeksioneve respiratore dhe formave të veçanta që mund të shfaqen. Ministri Amanat Sirliu deklaroi se vendi ynë ka risk të ulët për të prekur nga koronavirusi i ri. Nga raportimi i fundit që kam nga strukturat tona të shëndetit publik,
Shqipëria mbetet një vend me rrezik të ulët për sa i përket depërtimit të koronavirusit të ri. Por, duke qenë se është një risk eminent, edhe Shqipëria po merr masat paraprake për mbrojtjen dhe kontrollin ndaj këtij virusi. Infeksionistët shpjegojnë se koronavirusi përhapet nga njeriu tek njeriu përmes rrugëve të frymarrjes. Nga të dhënat e deritanishme, sëmundja e cila ka vdekshmëri të lartë nuk transmetohet përmes materialeve të ndryshme tregtare apo atyre që mund të blejmë online nga Kina. Dihet deri tani që është një virus që përhapet me rrugë respiratore, siç është edhe gripi, por që nuk ka asnjë gjë të veçantë deri tani në lidhje me përhapjen e këtij virusi. Prandaj edhe masat paraprake që merren janë masa të higjienës së përgjithshme, akoma nuk kemi një interferencë me udhëtimet dhe me tregtinë, sepse nuk kemi asnjë të dhënë që mund të transmetohet me mënyra të tjera. Edhe pse nuk kemi linjë direkte me Kinën, aeroporti Rinasit është në gjendje gatishmërie dhe po zbaton planin e emergjencës për të gjithë udhëtarët që vinë nga ky shtet përmes vendeve të tranzitit. Kontrolli kryhet sipas udhëzimeve të OBSH-s dhe deri tani nuk ka pasur raste të dyshuar. Puna e parë që bëjmë, shikojmë vendet në risk nga të cilët mund të vinë këta pasagjerë. Dhe nga analiza që bëmë ne, u pa që kryesisht vinë nga Stambolli. Çfarë interviste i nështrojnë pasagjerët? Ne hapin informacion, numrin e fluturimit, vendin e origjinës nga ka ardhur dhe ku do shkojnë në ditën në vazhdim. Në momentin që ata nuk kanë asnjë shenjë klinike, që janë të qetë, lihen të vazhdojnë udhëtimin e tyre. E rëndësishme është që ne marrim informacion që ata ku do jenë në ditët e ardhshme. Koronavirusi i ri ka shkaktuar 10 viktima në Kinë dhe është përhapur me shpejtësi në 12 shtete të botës. Me risk të ullët nga ky virus i ri i cili po përhapet me shpejtësi maramëndse, por nuk ka shpëtuar nga alarmi as Shqipëria. Megjithatë, për ne dhe për interesin tuaj do t'jetë doktoresh Najada Como, shefe e shërbimit infektiv në QSUT, e cila na iluminon për të situatë. Mirëmëngjes dhe mirë se vini. Faleminderit Como, nuk kemi shpëtuar nga paniku dhe alarmi si për çdo virus tjetër, kontaktet nuk janë të shumta, megjithatë nuk janë të përjashtuara plotësisht me Kinën. Çfarë do thotë koronavirus? E dim që është familje SARS, megjithatë a është e njëjta nivel rrezikshmërie dhe sa të rrezikuar duhet të ndihen sot shqiptarët? Atëherë unë po e filloj nga fundi që natyrisht nuk ka vend për panik sot që flasim, natyrisht ka vend për informacion që popullata të jetë e informuar për situatën globale që është duke ndodhur. Dy elemente të shkurtër nga ana mjekësore, që është koronavirusi, është një virus i cili përhapet nëpërmjet ushqimeve që e mbartin ose nëpërmjet rrugës ajrore, pra spërklave apo të shtimës së një personi i cili është i infektuar. Natyrisht që është një infekcion që prek rrugët e frymarrjes dhe prandaj shtohet shumë sensibiliteti ka shik kësaj sëmundjeje, sepse ekspozimi i njerëzve është shumë i lartë kudo ku ata marrin oksigjenin e tyre. Natyrisht është një vend si Kina që ka referuar raste, që ka referuar vdekje dhe një numër personash të shumt, të prekur, paçka se popullata në Kinë duke e parë numrin e smurve. Me popullatën që quhet numër i vogël, por pavarësisht quhen së paku 2 qytete që janë futur në karantinë të pjesshme. Pra gjithmonë themi në raport me numrin e popullsisë. E popullsisë. Por sidoqoftë aty ku ke vdekje, natyrisht aty ku ke përhapje të virusit, sensibiliteti shtohet për shkakun se sot popullata në gjithë botën, mbar botën lëviz, pra ti do apo nuk do, paçka se nuk jeton në Kinë, ti rrezikohesh në mënyrën në frikën që ke për të infektuar nga virusi i koronavirusit. Por ka një problem. Ne jemi shumë larg dhe për fat të mirë nuk kemi fluturime direkte për në Kinë. Pra tranziti që ke në gjithë vendet e Europës për të hyrë në Shqipëri është një lehtësi në kuptimin e skanimit të parë që i bëhet një personi i cili ka ardhur nga Kina dhe duhet dini që është ulur numri i fluturimeve jo nga gjithë Kina, të jemi të qartë, por nga vendet që kanë zona, pra që kanë fluks të shtuar të personave. Europa nuk është vend me risk të lartë, as me risk të mesëm, unë po flas për Shqipërinë që mos marrim Europën, Shqipëria hyn në vendet me risk shumë të vogël. Natyrisht, a jemi të përgatitur ne për çka po dëgjojmë, për të lloj infeksioni me natyrë virale? Natyrisht që po, janë masa që merren nga Instituti i Shëndetit Publik, pa diskutim të rakorduara shumë mirë nga Ministria e Shëndetësisë dhe patjetër me aktorët përkatës
që aktorët përkatës janë shumë, është Ministria e Para, është Ministria e Brendshme, pra Policia Kufitare, është aeroporti, janë portet. Pra, risku është i vogël, megjithatë lajmi i mirë dhe optimizmi për ne është se institucionet tashmë janë në alertë dhe masat janë marrë. Ku është emergjenca dhe ku duhet nisi masa e parë për të parandaluar ndoshta një mundësi minimale që ekziston për Shqipërinë për të përhapur ky virus? Atëherë, masa e parë fillon te ndërgjegjësimi i njerëzve, që nëse ti je një person që nuk e udhëtuar në Kinë, pra nuk e fluturuar jashtë territorit shqiptar, ti nuk ke arsye për të alarmuar që mund të jesh infektuar nga koronavirusi, pra është ajo pjesa e falc alarmit që me të drejtë mund të krijohet e njerëzit. Nëse je një person që ke bërë udhëtime, vjen nga po themi nga Kina, atëherë natyrisht informacioni që ne marrim nga ana epidemiologjike dhe mjekësore është që nëse ai nuk është i smur, nuk ka arsye për të ardhur doktori. Dhe gjithë vëmendja dhe vigjilenca rritet që nëse një person ka probleme të mushkrive, pra temperaturë, koll, dhimbje koke, dhimbje të muskujve, nuk duhet të refuzoj, pra nuk duhet të anashkaloj vizitën mjekësore, dhe natyrisht kur ti shkon për të bërë vizitën mjekësore, duhet thënë se aktualisht ne jemi edhe në situatë gripi, ose në situatë virozash që shkon paralelisht me këtë rrezikun tashmë edhe imagjinar për këtë sëmundje. Që ngatrohesh, por ka një gjë. Nëse nuk ke histori udhëtimi, nuk mund të thuash që po, ti je një person i cili mund të jesh infektuar nga koronavirusi. Pra, nëse jam e saktë dhe po e kuptoj mirë, personat të cilët bëjnë pjesë në këtë kontingjent, por nuk shfaqin simptoma, nuk duhet të vinë për ekzaminim. Jo, s'ka arsye, sepse nuk mund të bësh ekzaminime kur ti nuk ke asnjë histori, pra edhe vendet shumë të zhvilluara të botës nuk bëjnë ekzaminime dhe një person i cili ka dyshimet e veta dhe duhet që ta konfirmoj apo jo nëpërmjet një ekzaminimi laboratorik. Ndërkohë, ju drejtoni repartin infektiv në QSUT, a ka pasur interesim për vizita rutinë? Natyrisht, ne kemi fluksin e punës tonë dhe ne na duket normale ardhja e personave me temperaturë, me koll, me vështirësi në frymëmarrje. Megjithatë, besoj se tani keni një alertë dhe vëmendje më shumë. Absolutisht, patjetër, domethënë gjithmonë kur del një sëmundje e re, alerti shtohet në të gjitha hallkat e shtetit, po aty ku pacienti do shkarkohet në kuptimin e ardhjes për të marrë ndihmën mjekësore, aty alerti është më i madh. Ju më thatë se nuk ka vend për panik dhe as alarm në këtë moment kur flasim për Shqipërinë, megjithatë diçka, një element i cili ka panikosur edhe vetë Kinën, edhe kinezët, ka qenë fakti se është një nga viruset e vetme, e cila me sa duket ka lindur aksidentalisht në një laborator dhe nuk ka ende një vaksinë parandaluese për të. Atëherë, unë nuk e di këtë pjesën që ka lindur në laborator, unë di që të gjitha mbeten konspiracione sot. Jo, unë di ato që është informacioni zyrtar dhe që unë jam mësuar më shumë me pjesën shkencore se sa konspirative. Natyrisht, flasim për pjesën e medikamentit dhe vaksinës. Do të thotë, duke qenë një virus, koronavirus i ri, pra i evidentuar në fund të muajit të vitit kaluar, pra për një periudhë një mujore, është shumë e vështirë që ti thuash që ka apo jo vaksinë kundër këtij virusi. Natyrisht që apo punojnë ata shkencëtarët që merren prodhimin e vaksinave, unë gjykoj që në kohën që shpërthen një sëmundje me probleme të mëdha dhe mbi të gjitha me probleme që e përhap pra virusin në mënyrë të jashtëzakonshme, atëherë edhe puna e atyre që merren prodhimin e vaksinave sigurisht që shtohet. Dhe ka një gjë që flasim për një virus i cili ka ekzistuar. Pra, koronavirusi ka ekzistuar që në vitin 1960. Aktualisht që flasin është një lloj virusi në gjuhën mjekësore quhet i ndryshuar, pra ka bërë një mutacion dhe për këtë arsye ai është aq shumë agresiv dhe ka dhënë aq shumë dëmtime të njerëzit duke i smur dhe me gjitha duke dhënë vdekje. Dhe ai që është problem mbar botror sot është natyrisht ne jemi shumë sensibël për ata njerëz që janë smur apo kanë humbur jetën. Po problemi kryesor mbetet që nëse ky infekcion do potencohet duke qenë i transmetueshëm nga njeriu te njeriu, ky është rreziku global. Për përhapjen e shpejtë të tij siç ka ndodhur në Wuhan, dyfishimi i numrit brenda një dite. Por ata morën masa ekstreme, që vetëm një vend si Kina mund t'i marrë ato lloj masash që bën karantinë jo 100%, po izolon fluturimet, avionët, trenët, autobuset, pra shmang jetën kolektive. Megjithatë, edhe ju më dhatë një lajm të mirë, duke na thënë se pavarësisht riskut të vogël, edhe ne do të jemi të gatshëm të marrim masat edhe të parandalojmë maksimalisht mundësitë për infekcion. Patjetër, dhe të mund të ofrojmë shërbim një personi i cili urojmë
mos të jetë, po të jetë infektuar nga koronavirusi. Edhe për fund, gazetarja jonë ka një informacion se 3 studente tashmë janë nisur nga Kina për të ardhur në Shqipëri. A do duhet dhe a do të mbahen në karantinë ato, si do të veprohet me këto raste? Në të vërtetë, ky është një veprim që bëhet nga ana epidemiologjike, pra një mbikëqyrje, sepse njëri që është i shëndetshëm, ti as nuk mund ta shtrosh në spital, për shkak se është njëri i shëndetshëm, por mbikëqyret nga ana epidemiologjike nëse ka ndonjë shenjë të dukshme nga ana klinike, por unë di mirë që ata njerëz janë, ato vajza janë, nëse janë ato vajza, ato janë skrinuar ande, pra janë kontrolluar dhe kanë kaluar në aeroport të tranzit, dhe duhet dini që njerëzit që kalojnë në aeroport të tranzit dhe vinë nga i vend, janë të çekuar në kuptimin e 2-3 kontrollet të para. Pra mund themi lirisht se ekzamenimet e tyre të para janë kryer. Pa diskutim fare. Pa diskutim, derisa kanë dalë nga qyteti ku ato kanë jetuar, pa diskutim që logjikoj që ekzamenimet e tyre janë kryer. Zoja Como, mua më mbetet ju falenderoj për informacionin që dhatë sot për shikuesit tanë. Faleminderit juve. Vetëm pas pak në ekranin e A2 do të ndiqni, ne jemi ende me ju krah për krah, tha Shqip në daljen e parë publike diplomacia e re amerikane në Tiranë. Ambasadorja Yuri Kim konfirmoi se Shtetet e Bashkuara u qëndrojnë të njëjtave prioritete, reforma në drejtësi dhe lufta kundër krimit dhe korrupsionit. Prokuroria e Tiranës vendosi të apeloj vendimin e gjykatës së Tiranës, e cila pushoi çështjen që lidhej me dosjen e lobimit të kryetarit të opozitës Lulzim Basha dhe 2 zyrtarëve të tjerë demokratë. Rikthehemi të tjera informacioneve bashk. Ne jemi ende me ju krah për krah, tha në Shqip në daljen e parë publike diplomacia e re amerikane në Tiranë. Ambasadorja Yuri Kim konfirmoi se Shtetet e Bashkuara u qëndrojnë të njëjtave prioritete, reforma në drejtësi dhe lufta kundër krimit dhe korrupsionit. Ne jemi ende me ju krah për krah. Në fjalimin e parë si ambasadore, Yuri Kim përcolli në Tiranë vazhdimsinë e mbështetjes së SBA-s ndaj vendit tonë. Ne jemi të përkushtuar të ndihmojmë Shqipërinë të bëhet një aleate edhe më e fortë dhe më e aftë, dhe jemi të përkushtuar të ndihmojmë Shqipërinë të forcojë kandidaturën e saj për në Bashkimin Evropian. Mëngët e paralajmëruara duket se i ka përveshur. Prioritet do të jetë vjelja e rezultateve konkrete të reformës në drejtësi. Pres me kënaqësi të mbështes udhëheqësit e Shqipërisë, ndërsa ata ndërmarrin hapa të vështirë, por absolutisht të nevojshëm për të zbatuar reformën në drejtësi, për të ndjekur penalisht krimin organizuar dhe për të larguar korrupsionin nga sistemi shqiptar. Para këtij fjalimi, Yuri Kim dorëzoi kredencialet e presidenti Meta, i cili e konsideroi të përzemërt bisedën mes tyre, ndërkohë që më herët ishte shprehur kundër të ashtu quajturit shteti i ambasadave. Përmes një deklarate përshtyp, presidenca u kujdes të theksonte se Meta e konsideron SBA-n një partner strategjik të pazëvendësueshëm. Shtetet e Bashkuara janë si yll, janë si shpirt, se me ato e kemi bërë kushtetutën. 4 shija politike e reformës zgjedhore miratoi metodologjinë e punës si dhe agjendën të cilën do ta ndjek deri në 15 mars, me afate të përcaktuara për secilën prej temave. Puna do të nisë me propozimet për goditjen e krimeve zgjedhore dhe ndarjen e politikës nga krimi, ndërsa parashikohen edhe diskutimet për sistemin elektoral. Socialisti Damian Gjiknuri pranoi se afati i 15 marsit është ambicioz, por demokrati Erd Bylykbashi garantoi se opozita është e angazhuar maksimalisht për të ecur shpejt. Asnjë nga pretendimet e palëve politike nuk ka mbetur jashtë kalendarit të punës për reformën zgjedhore, ndonse koha në dispozicion është e shkurtër. Ekipi negociator miratoi metodologjinë dhe agjendën që do të ndiqet deri në 15 mars, duke përcaktuar rekomandimet ose OSBE-ODIR, goditjen e krimeve zgjedhore, luftën ndaj shitblerjes së votës dhe abuzimeve shtetërore, si çështjet e para për të dakordsuar. Ne ja kemi bërë qartë opozitës dhe u diskutua edhe në grupin e punës që për këto çështje që ata i mendojnë shumë specifike le të vinë me propozimet e tyre. Pra, qoftë opozita ka pretendime për forcim të legjislacionit penal, ka çështje të tjera të aspektit organizativ apo propozon skema që do të jenë më efikase për të parandaluar shkelje zgjedhore, le të vinë me propozime konkrete. Propozime konkrete për të cilat opozita thosë se nuk do të humbas kohë. Opozita është e angazhuar maksimalisht për të ecur me shpejtësi me drafte me propozime konkrete. Dokumenti i sotëm përfshin të gjitha çështjet që kemi ngritur politikisht në Këshillin Politik
ku do të përfshihen çështjet e shitblerjes votës, ndarjes politikës nga krimi. Në kalendarin e punës, palët janë treguar të kujdesshme të lënë hapësirë që të dëgjojnë propozime mbi sistemin zgjedhor, ndonse kjo dhe çështje të tjera si referendumet apo financimi i partive politike mendohet se do të kërkojnë më shumë kohë edhe për shkak të nevojës për ndërhyrje në kushtetut. Pra nuk do ketë vetëm ndryshime në kodin zgjedhor, do ketë ndërhyrje edhe në kushtetut nëse është e nevojshme. Pra nuk do ketë thjesht një ndryshim pra superficial apo thjesht për makazh. Në këtë takim të parë, punën të ekipit negociator ishte i pranishëm edhe ambasadori britanik në vendin tonë, Duncan Norman, i cili luajti një rol kyç në uljen e palëve në Tryezë. Ai reagoi përmes një postimi në Twitter duke theksuar se ishte aty në rolin e vëzhguesit të këtyre bisedimeve për reformën që i quajti thelbësore. Sipas një raporti të publikuar nga televizioni italian Rai 3, kultivimi i kanabisit në Shqipëri është rritur ndjeshëm. Media italiane i referohet fotove të siguruara nga policia gjatë një aksioni kontrolli me helikopter, ku shfaqen parcela të mbjella me bimë narkotike në zona malore. Referuar këtij raporti, ende të papublikuar të policisë, theksohet se krahasuar me një vit më parë, kultivimi i kanabisit është rritur me 1200%. Nuk ka funksionuar plani autoriteteve shqiptare për eliminimin të çdo parcele. Rai 3 thekson se fara e kanabisit është siguruar nga Vietnami, por është përshtatur genetikisht për rezultat të lartë prodhimi. Prokurori i Leçës, Giacomo Cataldi, thotë se mafia shqiptare po fuqizohet gjithnjë më shumë dhe po dominon në trafikun e kokainës në rajon. Prokuroria e Tiranës vendosi të apelojë vendimin e gjykatës së Tiranës, e cila pushoi çështjen në ngarkim të kryetarit të Partisë Demokratike Lulzim Basha dhe 2 zyrtarëve të tjerë të PD-s. Më 13 janar, gjykata e Tiranës vendosi të pushojë hetimin e nisur ndaj kryedemokratit për falsifikim dokumentesh në lidhje me lobimin e kryer nga PD në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Por duket se prokuroria nuk ka qenë i të njëjtit mendim. 2 prokurorët, Gjergji Tako dhe Kol Hysenaj, kanë kërkuar rikthimin e akteve për rihetim. Ndërkohë, gjykata e Tiranës pushoi edhe çështjen penale ndaj ish-kreut të burgjeve Arben Çuko, i hetuar si pjesë e një prej fraksioneve të dosjes 339. Ish-deputeti socialist u dyshua fillimisht për korrupsion, por akuza ndaj tij u rikualifikua në moskallëzim krimi. Kreu i sindikatës policisë thotë se me qindra efektiv po mbahen në kundërshtim me ligjin në shërbime 12-orëshe. Pas tërmetit të 26 nëntorit, një pjesë e policëve vijojnë të jenë në gatishmëri, ndërsa sipas fishtës ato duhet të qëndrojnë vetëm 10 orë në shërbim dhe për çdo shtesë duhet të trajtohen financiarisht ose me pushime. Me qindra punonjës policie kanë kryer më shumë orë shërbimi se sa e parashikon ligji. Prej tërmetit të 26 nëntorit dhe deri më tani, efektiv të disa komisariateve vijojnë të qëndrojnë në gatishmëri për shkak të gjendjes së jashtëzakonshme. Por sipas ligjit të policisë dhe kodit të punës, këta efektiv mund të qëndrojnë deri në 10 orë në shërbim, por ndryshe ndodh në terren. Kodi i punës e ka përcaktuar që mas 8 orëshit do të bëjë një pushim dhe pastaj mund punojë edhe 2 orë shtesë. Po jo 12 orë pa ndërprerje, kur them 12 orë, por shërbime që kanë bëjnë me lodhje fizike, me qëndrime në kamp, pa u ndruar, pa bë asnjë zëvendësim gjatë kësaj periudhe prej 12 orësh. Është tej mase stresante, po është edhe në shkeljet ligjit. Një tjetër problematik është dhe trajtimi me ushqimi i punonjësve të policisë. Fakti që një muaj ka qenë një ngarkesë super e rëndë, sepse dihet që ne shërbimet 12-orëshe janë shërbime tepër të rënda, duke marrë parasysh që në shërbimet 12-orëshe punonjësit të policisë ju është afruar vetëm një sanduiç, një kokormoll dhe një bidon ujë. Shumica efektivëve kryen shërbimin në qytetin e Durrësit, ku kanë marrë në ruajtje një numër të madh godinash, të cilat janë dëmtuar nga tërmeti i 26 nëntorit. 2 muaj pas tërmetit tragjik të 26 nëntorit janë me 10 familjet në lagjen 13 të Durrësit, të cilat ende nuk dinë se çfarë dëmesh kanë pësuar apartamentet e tyre. Ata shprehen se ja lënë në harresë dhe askush nuk ka ardhur të vlerësojë gjendjen e pallateve të dëmtuara.
Me banesat të dëmtuara pa bonus qeraje dhe pas një përgjigje nga autoritetet nëse apartamentet e tyre janë të riparueshme ose jo, banorë të lagjes 13 në Durrës kanë protestuar 2 muaj pas tërmetit të 26 nëntorit për lënien e tyre në arrest totale. Vetëm njerë që kanë ardhur dhe kanë pa, kështu që e gjithë lagjas, një nuk ardhë me pas e qanovë. Bjen pallati copa, as polici, as kujdestari, as njëri s'ka interes. Se kur erdhën francezët, i kontrolluan, thanë do vi edhe një grup tjetër, po kemi 2 muaj që s'kanë ardhur më grupe tjera. Emra na kanë dalë për bonus, lekat nuk kanë dalë. Madje disa prej banorëve janë detyruar të futen në banesa të pariparuara dhe të pa certifikuara nëse janë të sigurta apo jo. Prapë të shtëpitë e prishura se s'kemi lek të bonus. 3 muaj pa ma asi lek. Ka marrë të shtëpia është e prishura atje fle. Të gjithë atje fle. Të gjithë atje fle. Ku të vemi? Vetëm media kanë ardhur këtu dhe asnjë tjetër s'ka ardhur. Na ka ardhur pronari një dyert dhe asnjë tjetër. Banorët kërkojnë sa më shpejt grupet e vlerësimit të vendosin mbi fatin e apartamenteve të tyre dhe të merren masa për riparimin apo dëmshpërblimin. Ndryshe nga e djeshmja, mëngjesi i sotëm ka lindur me diell, por si do t'jenë orët e ardhshme na e thotë në parashikimin e këtij mëngjesi Tanja Porja. Po, Alba, në fakt, Tirana dhe pjesa më e madhe e zonave jugore të Shqipërisë ka edhe rrezë dielli gjatë ditës së sotme, pasi rreshtet janë fokusuar në veri, shumë pak priten në zonat qendrore, ndërkohë jugu do të mbetet me kthjellime dhe vranësira të shpeshta, por pa rreshje. E njëjta situatë vjen dhe gjatë natës, ku rreshtet mbeten kryesisht në veri dhe më pak në qendër. Dita e mërkurë sjell rreshje në qendër dhe në zonat lindore, ndërkohë paraditja e së njëjtës do të zhvendosë rreshjet në zonat qendrore dhe në jug. Pasditja e së njëjtës dhe në vijim pjesa tjetër e javës sjell kryesisht kthjellime dhe rreshje vetëm në zona të izoluara. Për sa i përket temperaturave, ka një rënje të lehtë të vlerave termike edhe në ditën e sotme, ndërkohë nga nesër dhe në vijim rënjet janë shumë të lehta, pra luhatjet e vlerave termike nga dita në ditë janë shumë të lehta, pasi do të kemi edhe në mesditë kryesisht të kthjellime. Kjo është situata jo vetëm për sot, por edhe pjesa e mbetur e javës. Pra sot rreshje të pakta në zonat qendrore, kryesisht rreshjet janë në zonat veriore dhe do bora shfaqet në lartësi shumë të mëdha mbi 1300 metra nga niveli i detit. Pjesa tjetër e zonave veriore ka rreshje shiu, Alba. Ne të falenderojmë për informacionin dhe këto lajme të mira në ditë dimri, Tanja Porja. Të nderuar shikues, juve ju falenderojmë për vëmendjen e treguar. Bashkë ndahemi këtu për të ritakuar me Ditari në orës 13. Ju vazhdoni dhe ndiqni informacionin në A2 CNN.